jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, Lirek Sylmeta. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, këto janë lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Opozita pranojnë rikthimin në kuvend të projekt ligjit të gjykatës speciale. Drejtori Shpend Balia thot se kompanitë e sigurimeve krijojnë pengesat për investitorët. Asamblejës të opozitës akuzojnë Shpendametin për investimet kapitale. Qytetarët shprehen të kënaqur për shërbimet papagesë në qendrën e mjekësisë familjare. Me dhjetra qytetar dhe zyrtar qeveritar kam bërë homazhe sot në kompleksin Memorial Adem Jashari. I pranishëm në homazhe, kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se komandanti Adem Jashari bashkë me familjen e tij dhe gjithë heronjtë e kombit janë garanti më i madh i shtetit ton sovran. Në ditën e dytë të epopesë UÇK-s, krerë të shtetit por edhe qytetar të shumë bën homazhe në kompleksin Memorial Adem Jashari në prekas të Skënderajt. Kryeministri Isa Mustafa bashkë me kabinetin qeveritar kanë bërë homazhe në kompleksin Memorial në prekas në nderim të epopesë UÇK-s. Kreu i ekzekutivit Isa Mustafa tha se vepra e familjes Jashari ka përcen kornizat e historive të tilla të flijimit për liri të vendit. Ne gjithë vlerësojmë se vepra heroike komandantit legendar Adem Jashari, e shabandhamës Jasharit, e familjes Jashari, jenë vepra cilat ka përcen kornizat e historive të flijimit të tilla për liri të vendit dhe për mbrojtje të pragut shtëpisë. Është vepër që meriton respekt veçantë të gjithë ne, dhe për asiles ne përkullim i gjithë. Edhe kryetari i kuvendit Kosovës Kadri Veseli ka bërë omazhe në kompleksin Memorial, në prekas, për nga dërgoj mesaje se familia Jashari dhe gjithë heronjt ja garanci dhe frëmëzim për të ecu për para. Po thuj se dy dekada po kalojnë dhe plaget natyrisht se janë endet freskëta, për aqësa dhe dhimbja jonë, për njëtën kohë dhe krenaria dhe forca, se Kosova jonë, për cilën u flijuan këta heronjt, po jetë shumë për para, po bëhet çdo ditë më e fort, edhe do tjetë e përjetëshme si shtetë i yni i pavarë dhe sovran. Komandanti legendar, Adem Jashari, zbashkë me familjen e ti dhe gjithë herojt e kombit, janë garanti më i madh i shtetit tonë pavarë dhe sovran, dhe idealeve tona dhe frymëzimit se ka duhet me jetë si shtetë për para, kemi shumë punë për... Edhe kryetari i lëvizjes vetë vendose Visaru Imeri së bashku me Albin Kurtin, Aida Tërgutin, Shpendametin dhe zyrtarët të tjerë të partisë kanë nderuar dëshmorët e prekazet në 19 vjetorin e rënjes. Kryetari i vetë vendosjes pas homazheve tha se kjo ditë është e veçantë për të nderuar familjen Jashari, nga se si pas ti, në këtë familje ka ndodhur një prengjarjeve më të rëndësishme dhe një sakrificë e cila është e papërsëritshme në historinë e kombit shqiptar. Ai ka nënvizuar se ushtria çlirimtare e Kosovës është një prej ngjarjeve më të rëndësishme që ka pasur kombi shqiptar, e cila përmes organizimit popullor e ka dëshmuar se sa i madh është vullneti për liri dhe se sa e rëndësishme është angazhimi për të mirën e përgjithshme. Ndërkaq ministri FSK-s Aki Demolli tha se sot të gjithë janë të vetëdijshëm se gjaku i tyre ka ngritur themelet e shtetit të Kosovës, prandaj të gjithë qytetarët dhe institucionet e kanë obligim që të vinë prekas. Përgjatë ditës qytetarët dhe figura të larta publike kanë vizituar me nderim ata që dhanë jetën 18 vite më parë. Qytetarë të shumë nga gjithë Kosova, politikanë e figura të tjera të njohura janë pritur sot gjatë ditës nga murat Jashari në kullën e Jasharve. Por krerët e shtetit, ndryshe nga erët e tjera, sot nuk kanë shkuar për vizitë tek familja e heroit Adem Jashari. Me rastin e popesë së ushtrisë lirimtare të Kosovës, kamera Tribuna Channel ka shkuar te oda doktorit Fadil Beka në fshatin Tic të Drenicës. Kjo od ka rëndësi të veçantë për arsyen se gjatë luftës u shëndrua në spital improvizuar ku mjekuan shumë luftetar të UÇK-s. Ndërkaq doktori Beka ka rëfyer për tribunën momente gjatë mjekimit të ushtarëve. Fillimi i përplasjes të ushtrisë çlirimtare të Kosovës me forca serbe shënoi edhe fillimin e historisë së kësaj ndërtese. Ajo u bë shtëpia e të gjithë ushtarëve të UÇK-s. Si nevojë strehimi, oda e doktorit Fadil Beka në fshatin Tic të Drenicës u shëndrua në spital, që ishte dhe ambullanta e parë e UÇK-s. 28 shkurti i vitit 1998 shënoi përplasjen e parë të UÇK-s me policinë serbe në fshatin Likoshan, ku edhe u plagosën tre ushtarët e parë, Musi Jashari, Sabit Ladrovci e Sabit Geci.
Fadil Beka rrëfen për Tribuna Channel, kohën kur ka dëgjuar për të plagosur dhe kur është të marrë vendimi që shtëpia e tij të shërbejë vend mjekimi poshtar të UÇK-s. Këtu kanë ardhur në vizitë të plagosurve, kanë ardhur, domethënë, gjithë ushtarët. Gjithë udhëhecat e nisive kanë ardhur ushtarët, domethënë, dhe udhëhecat të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, të cilët janë kthyer nga perëndimi, sepse në fakt ka qenë baza e parë. Baza e parë e mjekësisë në kuadër të ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Kjo zonë në të cilën gjendemi, aso kohë konsideruaj ndër më të sigurtat, si një lagje në të cilën nuk mund të gjejë dot një bashkëpunëtor të armikut. Dersa të plagosit bombashin në bazën e parë të mjekësisë në kuadër të UÇK-s, ditën e 4 marsit në vizitë u kishte shkuar vetë komandanti Adem Jashari. Me kërkesën e ushtarëve, ditën e 4 marsit ai kishte mbajtur një fjalim aty. Ka folur domethënë për organizimin e luftës, për vullnetin që ekziston te njerëz për me luftuar. Në të njëjtin kohë, domethënë ai thoshte që ky është vendi jon, ne nuk kem ku më shku për te këtij vendi. Dhe nëse ne nuk luftojmë dhe ne nuk vdesim për këtë vend, atëherë kush do të më vdekë? Bilez e marrte shembull edhe ushtrinë dhe policinë serbe, që derisa ata gjenë kurajo, gjenë vullnet, marrë me luftu për një vend, i cili edhe ata din që nuk është i tyne, atëherë ne pse mos luftojmë dhe pse mos ta mbrojmë vendin tonë. Beka tregon se nga takimet e shumta që ka pasur me komandantin, ai çdo herë dukej optimist. Thotë se çdo herë kishte vendosmëri për luftë, ndërsa prodhën e tij që ishte ambulante UÇK-s thotë se dëshiron të mos shkatërrohet, por të ruhet me gjithë vlerat historike që i ka. Oda e Fadil Bekës është djegur nga forca serbe, por banorët përreth kishin arritur në kohë dhe nuk kishin lejuar që të shkatërrohej e tëra. Gjykata speciale që të rikthehet në kuvend po shihet si e realizueshme nga partitë opozitare, por që nënvizojnë se ky projekt ligj nuk duhet të rikthehet për motive tjera politike. Nënkryetari i AK-s Ahmet Isufi është shprehur për Tribuna Channel se ka kohë për të kërkuar rikthimin e projekt ligjit të speciales. Rikthimi i gjykatës speciale për shqyrtim në kuvendin e Kosovës nga partitë opozitare po shihet si e mundur, por shumë e vonuar. Një rikthim i mundshëm shihet edhe nga analistë politik, por që vlerësojnë se një gjë e tillë është vonuar. Ahmet Isufi nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës po konsiderojnë se një gjë e tillë është e mundur, por që është vonuar për shkak se si thotë ai ishin vetë këta deputetë që kishin votuar një gjë të tillë. Është e çuditshme se gjykata speciale është votuar në kuvendin e Republikës së Kosovës. Ka pas edhe kundërshtime në mënyrën si është krijuar kjo gjykatë, si është ofruar Kosovës pa pjesëmarrje të vendorëve, gjë që ka kundërshtuar Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Nuk e kuptojmë rikthimin tash post mortum, sepse është pikrisht nga ata që e kanë votuar dje. Për neve është e pakuptueshme. Analisti politik Driton Selmanaj thotë se një rikthimi specialës në kuvend është veprim i vonuar. Madje Selmanaj pyet se ku ishin në kohën derisa u votua në kuvend në vitin 2015. Tashmë gjyqtarët janë zgjedhur, prokurorët kanë kryer punën e madhe dhe pritet dita ditës. Them çdo kohë është e mundur që këto akuzat e para të fillojnë të jetësohen. Nuk i bëjnë dera skuj këto, do më dhe ne kemi marrë në vendim të ranë, po transishëm për të melu dhomat të specializume. Lëvizja vetëvendose për mes një përgjigje elektronike, ka thënë se këthimin në kovendi specialës i anulimin ndryshimit kushtetues për këtë qështë që është me vend, por që kërkojnë të anulohet në tërsi. Ne i kemi shprehur kundërshtimet tona me argumentim të detajuar, po ashtu e kemi kundërshtuar fuqishëm në kuvend dhe kemi përkrahur protestat e atëhershme të organizatave të dalë nga lufta. Ka shumë rëndësi si kthehet në kuvend. Majoranca e ka votuar pro formimin e saj në një seancë me shkelje edhe ligjore. Kthimi në kuvendi speciale si anulimi ndryshimit kushtetues për këtë çështje është më vend. Kthimi thjesht i ligjit për këtë gjykatë të padrejt, apo modifikime të tjera nuk kuptojnë taktika të pandershme dhe po ashtu të dëmshme. Ekaterina Trëndafilova është emëruar si kryetare dhomave speciale të Kosovës. Gjykata e re me bazën e Hagë do të ndjek penalisht ish luftëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, si supozohet për krimet e kryera gjatë dhe pas luftës së viteve 1990. Organizata veteranëve të luftës së UÇK-s i është drejtuar me një kërkesë kryesisë së kuvendit
e cila kërkon që të mërkurën të procedoj si pik të rendit të ditës rishqyrtimin e ligjit për gjykatën speciale. Ne si organizate veteranve të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës, duke pasur parasysh dështimet e drejtësisë së Unmikut dhe Euleksit, kemi kundërshtuar miratimin e gjykatës speciale, sepse kemi konsideruar edhe këtë dëmshme për vendin tonë. Për këtë arsye, kemi kërkuar krijimin e një gjykate vendore e cila do të merrej me të gjitha krimet e kryera në Kosovë gjatë kohës së luftës, thuhet në komunikatën e OVL të UÇK-s. Sipas organizatave të luftës, edhe pse kjo gjykatë është e miratuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, përsëri e kundërshtojnë për shkak se është e njëanshme dhe ndjek e gjykon vetëm një rëmpal apo UÇK-n. Ndërsa Serbia dhe Serbët që kanë kryer krime deri në genocid, amnistohen. Zyra për demokraci të drejtat të njeriut dhe punë në Departamentin Amerikan të Shtetit ka lëshuar raportin e shteteve për praktikat për të drejtat e njeriut për vitin 2016. Sa i përket Kosovës, SHBA vlerëson se një nga problemet më të mëdha ishte pengimi i kuvendit her pas her shumë i dhunshëm nga deputetet opozitarë që në mënyrë të hapur blokonin debatin e lirë dhe kalimin e ligjeve. Raporti është mirëpritur nga presidenti Hashim Thaçi. Ai ka thënë se është përkeqardhje që problemi i parë që përmendet në raportin e Departamentit të Shtetit është dhuna në kuvendin e Kosovës dhe pengimi i debatit të lirë. Ndërkaq nuk pati asnjë reagim zyrtar nga ana e opozitës. Ky raport bëhet me qëllim të përmirësimit të respektimit të drejtave të njeriut në më shumë se 200 shtete, përfshirë shtetet anëtare të Kombeve të Bashkuara dhe të tjera jashtë OKB-s. Shpend Balia, drejtor ekzekutiv në Këshillin Evropian për Investime në emisionin Eurotribuna me Mendua Bazin, ka folur për kompanitë e sigurimeve që ka thënë se këto të fundit janë duke operuar me humbje, ndërkohë në emision ai ka diskutuar edhe për pakon e re fiskale, si dhe për ligjin për investime strategjike. Një rritje pozitive. Sektori kompanisë së sigurimeve po konsiderohet njëri ndër faktorët më të rëndësishëm për investime nga Këshilli Evropian për Investime. Drejtori ekzekutiv Shpend Balia në emisionin Eurotribuna me Menduha Bazin ka thënë se kompanitë e sigurimeve po operojnë me humbje. Në vitet e fundit, sektori komplet i kompanive të sigurimit është në humbje. Ata janë në humbje, mirë po paguin tatim, sepse tatimi merret në fillim në premium. Kështu që, kjo është vetëm një komponent. Komponenta tjetër që është shumë rëndësishme është mbikëqyrja e këtij sektori nga banka qendrore. Shpend Balia në emision ka diskutuar edhe për luftimin e korrupsionit për të cilin thot se nuk do të zhduket asnjëherë. Unë mendoj se sa më tepër kemi kompanitë përgjegjshme, investitorët përgjegjshëm, mënyrë vetvetiu edhe korrupsionit do të filloj të luftohet dhe mos ketë, domethënë, fare mos ta përmendim këtë temë tutje sepse nuk mendoj që është diçka që do ta ndaloj zhvillimin e hafshëm të Kosovës drejt zhvillimit ekonomik i cili na nevojitet jashtëzakonisht shumë. Në emision ai ka diskutuar edhe për pakon e ri fiskale si dhe ligjin për investime strategjike. Besoj që edhe ministria tani duhet PDK dhe LDK në Kuvendin Komunal të Prishtinës kanë drejtuar akuza në drejtim të kryetarit të Prishtinës Shpend Ameti në lidhje me investimet kapitale gjatë 3 vite qeverisjes së tij. Ndërsa nga Komuna Prishtinës janë përgjigjur se janë 10 investime kapitale që janë realizuar dhe shumë të tjera priten të realizohen. Drejtoria e investimeve kapitale të komunës së Prishtinës gjatë këtij viti ka realizuar 103 kontrata dhe ka realizuar 98.5% të buxhetit. Gjithsej shuma mjeteve të realizuara nga buxheti për vitin 2016 është mbi 7 milion euro. Këto mjete janë orientuar në trotuare, ujësielës, kanalizime, bulevarde, rrugë, investime në shkolla, qendrat e mjekësisë familjare, stadium e tjera. Si pas komunës në Prishtinë nuk ka mbetur asnjë fshat ku nuk është investuar në infrastrukturën rrugore. Mirë po të gjitha këto për opozite në kuvendin komunal të Prishtinës nuk janë të mjaftueshme dhe nuk përmbushin kërkesat e qytetarve. Asamblisti nga radhët e LDK-s Agim Gashi për televizionin thot se 4 vite, asnjë investim kapital nuk është realizuar, edhe ai mbi kurriz që ende nuk përfundoi.
Një qeveri si e mirë matet me krijimin e tyrave vetanake dhe mënyrën e shpenzimit të mjeteve përkatësisht buxhetit. Deri më tash, se qeverisja 3 vjeçare shpenda mjetit nuk ka realizuar 19.500.000 euro për 3 vite tyra vetanake. Jonë më pak realizim se sa planifikim. Kjo fletë se ose është bërë planifikimi gabimisht, keq, ose nuk është e aftë të inkasoj tyrat vetanake për nevoje të zhvillimit të komunës e Prishtinës. Ndërsa asamblisti PDK-s Shemsi Veseli e shprehur i zhgënyer me zhvillimin ekonomik të komunës këto 3 vite të fundit. Ai thotë se përveç lëvizjeve pozitive në sektorin e shëndetësisë, nuk ka ndonjë projekt tjetër që mund të mbahet mend nga qytetarët e kësaj komune. Asnjëherë nuk ka në raportet përfundimtare. Për fat të keq, gjitha vitet që kanë filluar, kanë mujt njëri tjetrën gati të realizimi investimeve kapitale që ka qenë një shkallë jashtëzakonisht shumë e ulët e realizimit të investimeve kapitale me gjithë këto kërkesa dhe hallat që kanë qytetarët e komunës Prishtinës, sidomos në trajtimin e ujrat të zeza, kanalizimeve, mandete të infrastrukturës rrugore, infrastrukturës tjetër përcjellës. Megjithatë, Erzem Vraniqi nga komuna e Prishtinës, sa i përket ndërtimit të qerdheve, është shprehur se janë hapur 5 qerdhe dhe 2 të tjera janë në përgatitje sipër. Komuna e Prishtinës po ashtu ka hapur 5 qerdhe në bazë të komunitetit, 2 të panë dhe kodra trimave, janë në përgatitje sipër. Ndërsa dje kemi marrë konfirmimin për përkrojen financiare për qerdhet në lagjën Kalabria nga fondet e BSIPA2. Po ashtu si vjet do të ndërtohen edhe shkolla në Arbëri dhe Kalabri, si dhe kemi marrë konfirmimin për edhe një shkollë tjetër nga fondet e BSIPA2. Nga komuna thonë se jam e 10 investime kapitale që janë realizuar dhe disa tjera që pritën të realizohen. Pensionistët të nxënësit, studentët, rastet sociale dhe të sëmurët kronik janë ata që mund të marrin shërbime pa pagesë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, shërbimi stomatologjik në Prishtinë. Qytetarët shprehin të kënaqur me ndihmën që ofrohet nga kjo qendër. Qendra kryesore mjekësisë familjare shërbimi stomatologjik në Prishtinë ofron shërbime pa pagesë për kategori të veçanta. Se cilat janë kategoritë që lirohen nga pagesa dhe cilat janë ato shërbime na njofton drejtori kësaj klinike, dr. Ardian Beqa. Ofrohen edhe shërbime specialistike, si që janë të ortodoncisë, protetikës, edhe spundive gojës, edhe të kirurgjisë orale, gjithashtu mastare, që është në rëndësi. Kategoria e parë fëmijët dhe i përfundimin e shkollimit, pleqt në penzion, dhe me thonë, përfitusit e penzionave, të rastet sociale gjithashtu, për edhe rastet që janë të lirun për pagesës në bas të aftësive të kufizuara ose smundjeve kronike. Në kuadër të kësaj klinike ofrohen edhe shërbimet e protetikës. Në këtë klinik janë 5 teknik të cilët punojnë pa ndërprerë. Shërbimet cilat kryhen në laboratorin e teknikës e dhëmve pranë shërbimit tonë stomatologjik kryhen protezat totale, protezat parciale dhe punët ortodontike. Pacient i kryhen të gjithë me regullë, si mas afatve caktume. Për afërsisht, një par proteza i merë për eventualisht trial. Punën efektive që zhvillohet në këtë klinike dëshmojnë edhe qytetarët. Po e morë ndihmën e nevojshme. A të roa me prit gjatë? Kret ka mbaru shumë shpejt, nuk ka pas nevoj për pritje. Radhët e pacientëve që prisnin për të marrë shërbime në këtë klinik nuk ishin të gjata. Në kuadër të kësaj qendre janë edhe 5 qendra të tjera stomatologjike, prej tyre qendra numër 5 në Dardani ofron shërbim pa ndërprerje gjatë 24 orëve. Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë organizoi ceremoninë ndarjes së çmimit tradicional Shaban Jashari. Këtë vit ky çmim u meritua nga arsimtari Beq me Tahiraj nga Shkolla e Mesme Teknike Tafil Kasumaj në Deçan. Tahiraj është shprehur se ndihet krenar për çmimin që mban emrin e heroit kombëtar Shaban Jashari.
Arsimtari i matematikës Beq Mete Tahira nga Deçani ka marrë çmimin Shaban Jashari, që çdo vit ndahet nga Ministria e Arsimit për nder të heroit Shaban Jashari, i cili u vra bashkë me familjen e tij në betejën e njëjtë të Prekazit. Tahiraj është arsimtar në shkollën e mesme teknike Tafil Kasumaj në Deçan, dhe ky çmim është ndarë për performancën pozitive të mësimdhënësit model, komunikimit të dalluar me nxënës, prindër dhe rezultatet mira. Këto mirënjohje u ndan në ceremoninë solemne të organizuar me rastin e 7 marsit, ditës së mësuesit, nga ku ministri Bajrami uroi mësimdhënësit në të gjithë Kosovën për këtë ditë veçantë. Mësimdhënësi i cili pranoi çmimin Shaban Jashari Beq Mete Tahiraj theksoi se Kosova ka shumë mësues të mirë. Megjithatë, tha se ndjehet krenar për këtë çmim dhe falenderoi ministrin Bajrami. Vetë emri çmimi Shaban Jashari simbolizon sakrificën. I tillë ishte mësuesi ynë në vargjimsi. Sakrificë, edhe me çmimin e jetës, sakrificë më shpëndoi. Vazhdimisht rrezë drite, më shpëndo të nëzënësit dhe shirë për liri. Ajo është në gjithë. Ndërsa ministri Arsim Bajrami me këtë rast theksoi se mësuesit kanë luajtur rol të rëndësishëm në procesin e shtetë ndërtimit përmes edukimit të brezave të shumt. Ka qenë kënaqësi për Ministrinë e Arsimit që në bashkëpunim me drejtorit komunale të përzjedhë mësimdhënësit më të mirë. Dhe këtë ka qenë një bashkëpunim që kemi zhvillu me drejtorit komunale të Arsimit. Është vetëm një satisfakcion që ne japim për të stimuluar mësimdhënësit tonë, që ata të promovojnë mësimdhënje moderne, që të tregojnë se ne mund të ndërtojmë një arsim dhe edukim cilësor, të tregojmë se tri tanë, nëzënësit tanë, janë nëzënës inteligent dhe nuk ka gjë më prioritare për Republikën e Kosovës pas pavarësisë së sa të ndërtojnë një edukim cilësor. Qeveria e Kosovës sipas Bajramit është duke punuar në dhënien e rolit të merituar për mësimdhënësit, për të stimuluar ata që të ballafaqohen me sfidat e mësimdhënies moderne. Gjithashtu ministri ndau mirënjohje edhe për mësimdhënës të tjerë të dalluar nga një mësimdhënës për secilin komunë. Kryetari i Kuvendit, njëherësh kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, gjatë ditës së hënë ka vizituar shkollën fillore Meto Bajraktari, me që rast është takuar me kolektivin e kësaj shkolle. Veseli tha se investimin e arsim duhet të marrë edhe më shumë mbështetje. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës ka takuar të hënë mësuesit dhe arsimtarët e shkollës Meto Bajraktari në Prishtinë për të dëgjuar idetë e tyre për të ardhmen e sistemit arsimor. Veseli ka dëgjuar mësuesit e të gjitha cikleve mësimore për sfidat që ballafaqohen ato në mësimdhënie, si dhe idetë e tyre për të reformuar sistemin mësimor. Arsimtarja Gulten Ereka ka kërkuar që punësimi i mësimdhënësve të bëhet me kritere më të ashpra, ndërsa mësimdhënësit të përfshihen në hartim të plan programeve mësimore. Është hera e parë që kum fol për pop, besëm. Dhe po e një vetëm pak turprume, po s'kam çka bëj. Ndërsa arsimtare Mehria Alili ka ngritur si shqetësim dhe nevojë rregullimin e pushimit të Leonis për mësimdhënësit. Ajo tha se femrat e reja të cilët punësohen këtu, së shpejti bën edhe nëna, dhe për këtë marrin një rol në familje. Ajo tha se femrat e reja të cilët punësohen këtu, së shpejti bën edhe nëna, dhe për këtë marrin një rol në familje, dhe ajo mund të ketë shumë vështirësi në kryerjen e punës njëkohësisht. Femrat e reja të cilat punësohen këtu, së shpejti bëhen nëna, marrin një rol në familje, dhe imagjinojeni çfarë pushimi kanë ato, çfarë pushimi të Leonis kanë ato kur bëhen nëna. Pasi ka dëgjuar mësuesit dhe arsimtarët e Prishtinës, kryetari i PTK-s Kadri Veseli tha se investimi në arsim duhet të merret më shumë mbështetje. Pasi kthimi i këtij investimi sipas Veselit është shumë fish më i madh dhe në interes të shoqërisë. Kryetari Veseli tha se pa e pas sisteme në arsimor adekuat dhe konkurues në tregun e dijes, që është në region dhe Evropë, Kosova nuk do të ecë përpara. A nuk do të jenë këto gjëra cilat do të mbejnë të kalojnë me një takim formal cilin e kemë e sësatë. Të e mësim për mu, të e në odë rëfim për mu, shfar duhet bëjmë atëj. Jeshtë, qitë mund duke pasë e parasysh mundësi cilat i ka shteti unë. Po një është shumë e qartë, pa e pas sistemin arsimor, adekuat, edhe konkurus, në tregun e dijes cili është në region edhe në Evropë, Kosova nuk do të ecë për para. Ky takimi kryetarit Veseli është në vazhdim në shumë takimeve që ai po bën në kënd Kosovës, në kuadër të turit të tij të dëgjimit, në takime me kategoritë të ndryshme të shoqërisë. Zëvendës Ministri Kulturës, Rinis dhe Sportit, Recep Hoti, ka pritur në takim ambasadorin e Slovenisë në Kosovë, Miljan Majhen.
me të cilin diskutoj për organizimet të përbashkëta kulturore mes Kosovës e Slovenisë, si dhe thellimin më falni të mëtejm të bashkëpunimit mes dy shteteve. Zëvendës Ministri Hoti e vlerësoj kontributin dhe bashkëpunimin që shteti Sloven ka me Kosovën dhe e çmoi konkretizimin e përpjekjeve dhe projekteve të përbashkëta kulturore. A i shprehu ga dishmërine më kërësës për të promovuar vlerat kulturore të Kosovës për mes përkrahjes së organizimeve dhe nismave të ndryshme, që është edhe një prej politikave të ministris. Ndërka që ambasadori Sloven Majhen e falendroj zëvendës Ministrin Hoti për gatishmërinë e shprehur që shkëmbimin e përvojave në aktivitetet dhe organizimet kulturore ta finalizojnë në projekte të përbashkëta konkrete. Të dy u pajtuan për organizimin e një ngjarje të ktill në Kosovë, e cila është një mundësi që të përqohen vlerat kulturore të vendit tonë dhe të bëhet një promovim edhe më i madh i Kosovës në BE. Ministria Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor ka rënuar sot 7 objekte në komunën e Obiliqit për arsyen se nuk posedonin lejen ndërtimi. Ndërkaq, ky veprim nuk është pranuar nga pronarët e objekteve të cilët janë shprehur se këto objekte po rënohen pa asnjë paralajmërim paraprak. Forcat e njësisë speciale të policisë së Kosovës dhe inspektorati i Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor sot kanë rënuar themelet e shtëpive të banorës të Hadës së Vjetër në komunën e Obiliqit. Banorët e Hadës të acarruar nga kjo nuk pranojnë rënimin e shtëpive pa u plotësuar kushtet. Ahmet Grajçevci, që jeton në fushë Kosovë, tha se ai ishte rastësisht në Hadë dhe ka parë policinë duke i rënuar themelin e shtëpisë. Dhe inspektorati i ministrisë nuk i ka treguar asnjë autorizim për rënimin e këtyre themeleve. Ata ishin pa vendime, më duke si mënyrë ilegale, çdo gjë ishte në mënyrë ilegale. Nuk ishte kurfar dokumentacioni, asen s'kam në nënshkru, i kanë rënu. Halil Mirena, që jeton në Hadë, tha për Tribuna Channel se përse nuk i rënojnë shtëpitë qeverisë që janë ndërtuar këtu, por shtëpitë tona. Do i kena marru këtu shtëpia gjoje se mu punësue. Që ato 4 shtëpia që atje këtheja kamerën i kanë marru qeveria, qëri. Ato si prej kërkush. Sa ato në fitimi hinë gjep tyne, këtë që e këna maru, që është këna mujt, po në erdhën. Edhe ati këjshis, për erdhën. Edhe nesra tha këna marrë dhe 2-3 mirëzue. Pse po bohen që të sane? Po bohen për fitim të vetit. S'po prënojmë se që të, po thot me ta pagu orë. Ky djoli që i ka 4 thmin, që i rënën që të, në punë nuk për merë. Qëfar fitimi kemë në, hajde. Ma bot mëshme që të punë, qëfar fitimi kena na, më ordhë me na pagu që të cement edhe ku shkujna njësra. Dërsa inspektorati i Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor ka thënë se këto objekte kanë qenë paraprakisht të inspektuara. Në aksionin e përbashkët të komunës Obiliqit, Ministrisë, Keko dhe Asistencës Policisë së Kosovës u realizua aksionin rënimit të 7 objekteve, të cilat kanë qenë në fazën fillestare të ndërtimit, pa leje dhe pa kritere. Të gjitha këto objekte paraprakisht kanë qenë të inspektuara dhe të shirituara, po ashtu edhe nga inspektimi i përbashkët në komunën Obiliqit. Qëllimi i aksionit është ndërprerja të gjitha ndërtimeve në zonën me interes të veçantë ekonomik. Në zonën që pritet të shpërndsohet për të shëndruar në mihje, Keku ka identifikuar edhe shumë objekte të cilat nuk kanë leje. Keku, deri në vitin 2017, planifikon të blej 52 hektar e 49 arë, të cilet janë pronë e 127 personave. Në vazhdim, ju njohim me lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Kancelaria Gjermane Angela Merkel ka thënë sot se absolutisht nuk ka asnjë justifikim për komentet e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, i cili e krahasoi vendimin e Gjermanisë për ndalimin e disa tubimeve politike me veprime fashiste të kohës së nazizmit. Merkel tha se komentet e Erdoganit shërben për të trazuar vuajtjet e të prekurve nga krimet naziste. Kancelaria Gjermane pranoi se ndërmjet Ankaras dhe Berlinit ka dallime të thella për shumë çështje, siç është liria e medias dhe sa i përket arrestimit së gazetarit gjermano-turk Denis Yücel. Sidoqoftë, ajo tha se Gjermania vazhdon të jetë përkushtuar për lirinë e medias, për shprehjen e mendimit dhe do të vazhdojë të lejojë politikanët turk të bëjnë fushat në Gjermani për referendumin për ndryshimet kushtetuese. Por këto vizita duhet të njoftohen me kohë dhe të respektojnë ligjet gjermane.
Kryeministri i Çekisë Bohuslav Sobotka thotë se vendi i tij mund të ndiz ndërtimin e një reaktori të ri bërthamor në vitin 2025. Për dallim nga shtetet e tjera evropiane, Republika Çeke varet shumë në energjinë bërthamore dhe qeveria Sobotkas në vitin 2015 e miratoi një plan afatgjat për rritjen e prodhimit të fuqive bërthamore. Si pjesë e këtij plani, qeveria dëshiron të ndërtojë të paktën një reaktor në uzinën Dukovnaj dhe më vonë edhe një tjetër në Temlin. Ende nuk është vendosur për financimin e këtij projekti. Ofruesit e mëdhenj nga Shtetet e Bashkuara, Rusia, Japonia, Franca, Kina dhe Korea e Jugut pritet që të paraqesin ofertat e tyre për kontratën bërthamore në uzinën Dukovnaj, që është në vlerë prej mbi 4 miliard dollar. Sobotka tha sot se marrveshja për ndërtimin e reaktorit të ri do të nënshkruhet në vitin 2022. Shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Emisionin Eurotribuna, duke filluar nga ora 20:45, mund ta ndiqni. Ku autori i emisionit Mendua Bazi ka të ftuar Shpend Balia, drejtor ekzekutiv në Këshillin Evropian për Investime. E për më shumë informacione, vizitojeni webpaqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkëshihemi në edicionin Kontakt.